Në kon katedralen Shën Lucia në Durrës, është përkujtuar për vjetori i parë i ndarjes nga jeta të kleriku të shquar katolik, Imzot Damian Kurtit. Qysh në fillimet e demokracisë e të lirisë e besimit fetar në Shqipëri, Imzot Damiani, bashkë me Don Mark Sopin, erdhen për të shërbyer e u vendosën në Durrës. Meshën përkujtimore u hoqi famullitari i Durrësit, Dom Gjergj Meta, bashkë me Don Giovanni Salustrin, një bashkëpunëtor për shumë vite i Imzot Damianit në zonat periferike të qytetit. Në predikimin e tij, Dom Gjergji theksoi punën dhe lodhin e Imzot Damian Kurtit deri në fund të jetës së tij për të shërbyer popullit me një devocion të rrallë. Veprimtaria e tij nuk ka qenë vetëm fetare, por edhe sociale. Kjo është një figurë që duhet të kishte merituar më shumë nderim nga të gjithë ne, por shpesh dhe shpejt ne njerëzit harrojmë, edhe pse historia nuk harron kurr, tha në fjalën e tij Dom Gjergj Meta. Një person i cili nëse cili nga ne ka kujtime, nëse cili përdesh, ka kujtime në moment të qaste, në këtë njëri të cili shpenësoj gjithë shka, pa kërësi, në asë moment, për të ullin të, për popullin të. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin edhe shumë besimtar katolik të Durrësit, intelektual të spikatur e qytetar të thjesht dursak, tek të cilët Imzot Damiani ka lënë kujtime të paharruara. Më 6 maj, një grup nga familia e Shën Lucis do të kryejë një shtektim në fshatin e lindjes së Imzot Damianit, në Binç të Kosovës, ku trupi i tij pushon në varrezat e fshatit.